Sot Kongresi i Partisë Socialiste ai është konceptuar më ndryshe se kongreset e tjera ku disa panajire do t'i paraprinë çështjeve organizative, statutore dhe mesazheve politike që do të përcillen nga kryeministri Rama. Ne do të lidhemi drejt për drejt me pallatin e kongreseve aty ku po mban fjalën në këto momente zoti Erion Braçe. Do doja që t'i ndaja me secilin prej jush. Presin vetëm nga fonde, vetëm nga financime, por duhet vetë ata të arrin të gjenerojnë të ardhura për veten e tyre në mënyrë tillë që mos kemi më pasaj atë që ka ndodhur në dom, që një artist e lën pasionin e tij dhe merret me një profesion që s'ka të bëjë fare me atë për çka ai ka studiuar. Mirë, do të lidhemi më njëherë me kolegun e A2CNN Klevin Mukaj, i cili po ndjek nga afër punimet e Kongresit të Partisë Socialiste. Atëherë, përshëndes edhe njëherë Klevin, pyetja ime e parë, si është organizuar ky kongres ditën e sotme, si është konceptuar? Po andi për 30 minuta do të përfundojnë 5 panelet e cilat hapin Kongresin e Partisë për ditën e sotme. Kanë filluar që në orën 9:30 dhe pritet që zgjasin deri në orën 11:30 të 5-ta panelet. Aktualisht ne jemi pozicionuar pranë panelit të shëndetësisë ku ministri Manasteliu ka premtuar për qytetarët në një bashkëvizitim me ta, jo vetëm socialist, por edhe më gjerë, se do të rriten pagat e mjekëve deri në 40% brenda mandatit të tretë qeverisës deri në vitin 2020. 25 është një premtim i kaershëm i qeverisë Rama, edhe në mandatin e dytë kryeministri ka premtuar rritjen graduale të pagave të mjekëve deri në përfundimin në vitin 2025 që do të shkojnë në plus 40%. Zonja Manastirliu ka deklaruar gjithashtu se do të shtohet dhe numri i barnave të rimbursueshme për personat me smundje kronike, ndërkohë që paralelisht vijojnë mbajtjen e tyre dhe katër panelet e tjera. Andi pritet që në orën 11:30 të përfundojnë të gjitha panelet e më pas të nis futja në Palatin e Kongreseve të gjithë antarëve të Partisë Socialiste, të gjithë antarëve të Asamblesë Partisë Socialiste në sallën e Kongresit. Në orën 12 do të mbahet fjala hapse e zotit Damian Gjiknuri, ku do të nisë dhe faza e dytë e Kongresit Partisë Socialiste, faza politike e tij dhe organizimit të partisë andi. Atëre, cilat janë vendimet rëndësishme që pritet merren në këtë kongres të ditës sotme nga ana e socialistëve, Klemi? Përsa i përket organizimit të partisë, pjesë e rëndësishme është ndryshimi statutor dhe ndryshimi i statutit Partisë Socialiste, i cili pritet votohet ditën e sotme, është në agjendën e ditës në rendin fundor të agjendës votimi i ndryshimeve statutore. Ndryshimet kanë të bëjnë me organizimin e partisë në bazë në nivel bashkie, të 61 kryetarët e degëve në nivel bashkie socialist do të largohen dhe do të rizgjidhen sipas ndryshimeve statutore, do të nënshtrohen një procesi të ri i cili do të zgjasë prej datës 1 maj deri më datë 15 qershor, ku do të përcaktohen dhe 61 drejtuesit e rinj të degëve në nivel bashkie, ndërkohë që ndryshime tjera statutore kanë të bëjnë me futjen e një posti të ri në organizatat lokale të Partisë Socialiste në nivel bashkie. Sekretariati ekzekutiv, sekretarët ekzekutiv do të shtohen në çdo bashki, në 61 bashki të vendit dhe do të merren me administrimin e partisë në nivel lokal, ndërkohë që pjesë tjetër e rëndësishme e ndryshimeve statutore është dhe miratimi dhe ndryshimi i nenit 46 të statutit Partisë Socialiste. Shtohet një pikë e tretë në nenin 46, cila ka të bëjë me dekriminalizimin çdo person, çdo socialist i cili kërkon që të ketë aspiron që të ketë një karrierë politike, ndoshta dhe si deputet, duhet që fillimisht të kaloj procesin e dekriminalizimit në parti e më pas dhe në nivele institucionale, siç është kjo që zoi Andi. Një nga pikat në ditën e sotme të Kongresit do të jetë edhe prezantimi i rezultateve të këshillimit kombëtar, Klevin. Përsa i përket këshillimit kombëtar, pavarësisht se kryeministri Rama prezantoi ditën e enjte, në mos gaboj, rezultatet e 12 pyetjeve të dhëna nga 563.000 qytetarë, cilët janë nënshtruar dhe janë përgjigjur pyetjeve të qeverisë nëpërmjet tre mënyrave, me post online dhe nëpërmjet stendave të bashkisë, do të diskutojnë gjetjet dhe rezultatet e këshillimit kombëtar edhe në kongres. Pikat rëndësishme të këshillimit kombëtar padyshim që janë legalizimi i kanabisit, që pritet që të jetë dhe një nismë e qeverisë. Kryeministri Rama premtoi se do të angazhojë gjithë kabinetin e tij qeveritar për të
për t'i futur sa më shpejt në rendin e parlamentit të gjitha ndryshimet e që kanë kërkuar qytetarët në këshillimin kombëtar. Pikë tjetër e rëndësishme e këshillimit kombëtar është dhe formalizimi i parave të emigrantëve. Çdo qytetar shqiptar i cili ka banuar jashtë vendit të tij, çdo emigrant shqiptar mund të sjellë paratë e tij me një proces më të lehtësuar se më parë, i cili tenton formalizimin e parave të tyre. Sipas kryeministrit, nuk ka më kuptim që gjithë qytetarët shqiptar që kanë punuar jashtë dhe gjithë kushtimet e jetës së tyre nuk mund fusin në vend për shkak procedurave që ka aktualisht qeveria për futjen e parave nga jashtë, Andi. Pas pak pritet flas edhe kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama, i cili pritet jap një mesazh politik Klevin. A din diçka më shumë se ku do të përqendrohet zoti Rama? Në pararojën e Kongresit, në Asamblen Kombëtare, që u mbajt pak ditë më parë, kryeministri Rama deklaroi se Kongresi duhet të miratojë dhe gjithë socialistët duhet të ndërgjegjësohen në mënyrë që të jenë më kritik ndaj qeverisë dhe Partia Socialiste sipas tij duhet të hyjë një procesi vetë reformimi, duke qenë se opozita aktuale nuk është se vënë lëvizje socialistët, kështu që duhet të vetë perfeksionohen socialistët në mënyrë që të jenë aty ku qytetarët duan dhe aty ku socialistët duan. Pjesë tjetër e rëndësishme për socialistët dhe sipas asaj që kryeministri Rama ka thënë është dhe ripërtëritja e partisë, të gjitha ndërsimet e reja, edhe roli i sekretarit ekzekutiv në parti ka të bëjë pikërisht me ripërtëritjen e partisë. Ai do të merret me administrimin në nivel bazë, ku do të shoh se kush janë antarësimet e reja, kush janë socialistët aktive, kush jo, nëse ka emra fiktiv në listat e socialistëve, paguhen taksat e antarësimit vjetore dhe të gjithë socialistët duhet të ngarkohen, të gjitha strukturat socialiste duhet të ngarkohen me një detyrë të re për ripërtëritjen e partisë, thithjen e frymës së re në Partinë Socialiste, të gjithë të rinjtë të futen në Partinë Socialiste, kështu ka deklaruar kryeministri, edhe ata që nuk kanë bindje të majta, duhet i tërheqin socialistët të gjithë të rinjt në mënyrë që të kemi një frymë të re në parti. Mirë, Klevin, të falenderoj për informacionet më të fundit, ishte gazetaria 2 CNN, Klevin Muka.